Rikthehemi sërish në Diell pas galerisë ku kishim edhe të mirënjohur Margarita Xhepak, kënaqësi të kemi sërish bashkë në këtë hapësir të së diellës ku gjithmonë gjej mundësinë për të dedikuar sadopak artit, kulturës dhe në këtë rast filmit që sapo është lançuar edhe në kinema për të gjithë publikun që na ndjek. Boleron në vilën e pleqve. Kënaqësi të kemi sërish bashkë në një intervistë të shkurtër për zbuluar të tjera detaje bashkë edhe me protagonistët e tjerë pjesë e këtij produksioni. Është bashkë me ne Agim Halili, producent, kënaqësi të kemi në studio. Kemi gjithashtu regjizorin Spartak Pecani, kënaqësi gjithashtu. Dhe një nga protagonistët, një nga aktorët kryesorë të filmit, është gjithashtu me ne Gentiana Ramadani. Kënaqësi që jeni. Dhe doja të fillimisht se si lindi ideja e këtij realizimi, si filloi e gjithë historia për Boleron në vilën e pleqve. Nisëm nga romani i Fatos Kongolit. Romani kishte qenë shumë i suksesshëm. Bashkë me Spartakun që në fillim e lexuam, na pëlqeu, edhe tham pse jo. Pastaj u përpunua, u bën një variant, dy variante, tre variante, u përpunua pa fund, derisa edhe ne vetë u afektuam mbas skenarit dhe po ta shikosh versioni i fundit, ky që është xhiruar, ka ndryshime themelore me atë çfarë ka qenë roman. Po natyrisht romani ka pas të tjera anë pozitive, filmi ka të tjera anë pozitive. Dhe duket realisht një punë kolosale, le ta shndërrosh një libër në një skenar filmi, ta përshtasësh. Cilat kanë qenë ato problematikat kryesore që ke hasur? Është goxha e vështirë. Sidomos kur je me romane të një klasit lartë, si që ishte Bolero në vilën e pleqve, është edhe përgjegjësia ndaj autorit, po për ta kthyer në skenar, na është dashur një punë shumë e madhe. Me thënë të drejtën, sepse tjetër gjini është filmi dhe tjetër është romani. Në roman, i e vetë me romanin, ka përshkrimet e veta, ka një botë tjetër, ka mund tjetër edhe më i thellë, edhe në psikologji, edhe në... Kurse filmi është para një ekrani kaq të madh, do tjetër këndvështrim në të gjitha drejtimet. Kështu që është dashur një punë e madhe, po kemi punuar shumë fort me skenaristen, Linda Feza, ka qenë shumë e përkushtuar dhe besoj edhe nga opinioni i njerëzve që kanë parë tashmë filmin, kemi bërë një punë të mirë. Prej pak ditësh është edhe në të gjitha kinemat e vendit, kështu që kushdo mund të shkojë dhe ta ndjekë në orarin që dëshiron, në momentin që i përshtatet të marrë një eksperiencë pak më ndryshe dhe ta shijojë atë ditën e tij duke marrë edhe një vlerë mbrapsht, jo vetëm të vrasë kohën në një mënyrë të tillë. Sigurisht, besoj që tashti njerëzit edhe u çliruan disi nga pandemia dhe do të ishte shumë mirë që të shkonin, ta preknin ekranin, shikonin këto emocione të mrekullueshme që vinë nga aktorë të mrekullueshëm. Edhe nga Robert Ndrenika, edhe Margarita Xhepa, edhe gjithë aktorët e tjerë, nga Gentiana e Merad, do të jetë nuk do të dalin të zhgënjur. Unë i siguroj që do të dalin ndryshe, do të hynë me një mendim të caktuar, po do të dalin me një psikologji edhe me një këndvështrim tjetër edhe për jetën, edhe për gjithë aktivitetet e tyre më pas, në raport me familjen, në raport me vetveten, në raport me dashurinë. Kështu që shpresoj shumë që të vazhdoj ky trend, njerëzit ta shohin, sepse nuk kemi dhe shumë aktivitete të, duhet i kthehemi padyshim ekranet, sepse s'ka më bukur që ne përveç fiksimit ja kemi fiksuar si thua historinë në ekran, aty do të gjejmë shumë emocione interesante të përcjella absolutisht për spektatorët. Dhe ku ka më mirë që të marrësh edhe shije në një prodhimi puro shqiptar, edhe prekëm pak edhe kastën e aktorëve bashk, kemi Gentianën edhe Margaritën këtu, për megjithatë, ishte një lloj përzgjedhje mjaft interesante edhe ndërthurja e kastës së aktorëve. Ka patur një brez të ri prezant me interpretimin e tyre, sikurse edhe emrat mëdhenj që kanë shkruar historinë e kinematografisë shqiptare. Si ishte për ty kjo eksperiencë? Një eksperiencë edhe me Robert Ndrenikën, me brezin e ri të aktorëve, si e keni gjetur veten ju? Ishte kënaqësi. U gëzova shumë.
E falenderoj zotin Spartak që më besoi këtë rol. Sepse më çoi në mallin dhe nostalgjin e kinosutës që ka qenë një industri, do thoja një punë e madhe me dashuri me përkushtim të jashtëzakonshëm. E shpunu në atë kinostudio. Po, më bëri përshtypje skenari shumë. Kur e mora, më gëzova shumë sepse dikur në kinostudio kemi gjuruar film me skenar të mirë fillë. Kushe ky skenari ishe marrë nga një roman, i Fatos Kongolit, i cili ka bërë disa romanet shumë të sukseshme këto 30 vjetë. Dhe unë e kështë lexuar para një 2-3 vjetëve këtë, dhe më kështë bërë përshtypje. Ishe raporti midis brezave, shumë interesante. Filmat duhet i kapin këto tema socialen, kemi nevoj me të temë. Familjen shqiptarët e kanë shumë të shenjtë, dhe vazhdojnë ta kemi, po për gjërat që kanë ndodhur duhet të pranojmë. Edhe janë të rënditur, ka bënde, dhe thënë të drejtën. Unë jam një nënë që kam tre fëmi, një e kam në Amerikë, se emigracioni i bëri, ka qenë i dhimë shumë për shqiptarët, për ka bërë punën e vetë. Edhe është larkë. Njeri është këtu po mere me biznes, po kam dhe vajzën që është gjyqtare. Janë të zënë me punë shumë, dhe pak rallë ke prindrit. Prindrit ka nevojë, me aftonë për syrit, ti shikojnë njerë. Në kanë jetë një vajzë që të ndimojnë, të në shërbesi dhe mos mua, se unë jam e së mura. I më shoj që shërin ka të dytë, a i është më zbrete. Dhe nga i që unë nuk në gjithë shkallë dhe shkryem letra me njëre tjetë, është një gje poetike, do të thoja shumë e bukë, mi disë dy pleqeve që mberen vesh me antë letrave. Shprejnë atë, kujta e si dashurin, dhimësurin, shumë gje e bukur. Edhe kjo shërbysha në ndimon shumë, kanë gjithë një vajzë shumë të mirë, kje lotë një aktore talentuar me kardë nga shkupi Gentiana Ramadani, vajzë talentuar, unë e duhet të më duke të kur është vajzë ime. E që një vajzë e bullur në punë, pa fjallë, këshu e mrekullushme. Edhe mirë po, ne të dy plejtë vdesim në dorën e kësajtë, kur vinë fëmijtë ne imit më barumë. Êshtë e vërtet e dhimshme, po është e vërtet. Janë histori që ndështë e ishojme dhe në përdiqëmërin dhe publiku mund të gjithë vetën në një forma për një tjetër. Po jetojmë me i fjallë. Janë moment që realisht i jetojmë. Me gjithatë një e veçantë që ka të bëjë pikërisht me rolin e Gentianës, unë jam e bindu që edhe për ty ka qënë gjithashtu një eksperiencë shumë e bukur pjesëmarja në këtë film, por është pak për e sigur që roli ytë është pikant, ta quajmë kështu, dhe vjen nda një shoqërie që është në zhvillim e sipër, nuk mund ta quajmë më tabu formën në cilën vjen roli ytë, por si mendon ti se do të pritet? Çfarë komente ke marrë deri tani nga ata që e kanë ndjekur dhe kanë parë? Unë mendoj, pasi ne kemi thyrë këtë tabun e kësaj shoqërie, unë mendoj që nga të rit, po edhe nga mosha e mesme, se ka edhe nga mosha e mesme që e kanë thyrë këtë tabu, unë mendoj që do ta mirëpresin shumë mirë. Mendoj që nuk do të kemi kritika kështu nga ana negative pse ky. Normalisht do të ketë, se kemi edhe ashtu, po ne nuk u vendojmë veshën atyre. Besoj që ne i marrim kritikat e këtyre që e kanë thyrë këtë tabu. Këto kritika për neve vlenë më shumë ti për filmin. Roli yt ka qenë interesant për ty, ka qenë eksperiencë? Ky ka qenë roli im i parë filmik. Ka qenë eksperienca më e madhe. Ka qenë edhe eksperiencë, po edhe pak para se të vijë Angjiri me një frikë pak më e madhe, se do të përballesha me aktorë si Margarita Xhepa dhe si Robert Ndrenika, ku unë do njerë ulem edhe mendoj dhe them, unë si e vogli kam pa në televizor filmat e Margaritës edhe Robert Ndrenika Xhepës, do me thënë, nuk do ma kishte marë mendja që unë ua baj letrat lartë edhe poshtë, dy plegjve, dhe me thënë, edhe se do të vdesin durët e mija si qëta edhe Margarita. Si ka që në eksperienca me emrat e mëdhenjë kinemas shqiptare, si të kanë pritur, ke marrë këshilla për e tyre? Po, në fillim për mu ishte pak frikë, o mandej pritën aqë mirë kemi kalu, aqë kemi pas ndjesit mirë në vilë, aqë jemi ndi, sikur ishim si një familje. Edhe vërtet e kryu ma të atmosfere në vilë, që kur u hoqë gjithë skenografia e vilës, kur ikë me pam, u piklum, se ishim ba si kur të shpisa të, po, u piklum. Dhe me gjitha të, realizimi një projektit të til filmik pa diskutim që kërkon një budget të konsiderueshëm. Sa e vështirë është gjithja e fondeve në kryimin e një filmi në një vënd si Shqipria, ku duke që vëmëndja e pasere mungon në këta aspekt?
Fondet janë një peripeci më vete, për të thënë vërtetën. Për të thënë vërtetën, sepse është krijuar një model funksionimi nga qendra kombëtare kinematografike që gjitha projektet që do të financojnë nga qendra duhen paraprakisht kenë kaluar një fazë të parë që është në shkrimi një marveshje koprodukcioni me një kompani të huaj. Pa e kaluar këtë marveshje, nuk aplikon dot. Dhe pas e aplikon në qendër, duhet kalosh një tjetër barierë që është euroimazhi. Pa kaluar barierën euroimazhit, prap nuk futesh dot në prodhim. Kështu që ne ja kemi dalë me sukses, i ka përzejmë këto peripecit dhe e arritëm të prodhonim filmin, pavarësisht se buxheti nuk ishte shumë i madh, po për kushtimi edhe dashuria për ta bërë ishte më e madhe se sa buxheti, kështu që me gjithë peripecit që kaluam, prapë ja dolëm që të dalë një produkt që ka vlerë për më tepër, që është vlerësuar në vendet në nëntë festivale ndërkombëtare, ka qenë pjesëmarrës në konkurim dhe ka fituar 4 çmime të para, gjë që për Shqipërinë me thënë drejtën në shumë. Është arritje e madhe, është pa diskutim. Dhe të presim tani edhe atë çmimin që do të na japë edhe publiku shqiptar, duke shkuar duke ndjekur në kinema. Dhe ne presim sepse pavarësisht nga satisfaksioni pjesëmarrjes në për festivale ndërkombëtare, kënaqësinë e vërtet ne do ta marrim këtu nga publiku shqiptar. Ashtu është. Dhe këtu shpresojmë që do mbyllet cikli dhe këtu do marrim frytet e gjithasaj pune që kemi bërë. Dhe megjithatë pjesë e historisë ka patur në film të përfshira edhe ndo një skenë erotike. E diskutuam edhe pak me Gentianën, nuk që është në një tabu e madhe, me gjithë të vlenë për të përdorër pasere dhe si një loj provokimi nda e shikuesit për të njallur më te për debat? Jo. Apo është tjesht një piesë e përdiqëmërisë për ju që vlenë të paracitet? Jo, është piesë normale e karaktereve, e ngjarjes, nuk është bilesun si regjizor jam përpjekur që të mos e evidentoj, si tu është si një gjë të rëndësishme, sepse nuk është ky thelbi. Nuk është ky thelbi. Edhe jam përpjekur edhe të ruaj në qik, të bëjnë qik kujdes për psikologjinë e kombit tonës, që kemi ardhur nga një periud disi patriarkale që duhet kuptuar kjo punë që nuk mund të vinë gjërat me atë shpejtësinë që ne kemi dëshirë. Duhet pa gradualisht. Unë që kur e mora skenarin, do me thënë, jam menduar gjatë për këtë punë dhe prandaj jam bërë dhe gjithë ato variante që tha Agimi, sepse desha të krijoj një harmoni, si tu është midis brezash, ashtu si që tha dhe Margarita, që të mos bëj qëllim në vetë vete. Nuk ishte qëllim në vetë vete. Pavarësisht që këto e kanë realizuar shumë bukur, edhe unë kam qenë, kanë bërë skena shumë të bukra, po unë i kam redaktuar, i kam mbledhur për të mos hyrë në përdiskutime, cilat nuk kanë vlerë në rastin konkret për subjektin edhe për ngjarjen. Kështu që nuk ka qenë ndonjë problem. Edhe me aktorët jam marrë vesh. Kjo ka qenë e gatshme, po edhe Olta. Kështu që kanë realizuar skena shumë interesante. Në planin artistik të është i flasë. Pa diskutim. Në planin artistik shumë interesante, të cilat besoj që do të kenë një lloj kurioziteti, edhe për spektatorin, po... Fabula është e veçantë, është një histori ndryshe nga ato që jemi mësuar të shohim nga projektet ose realizimet shqiptare. Unë personalisht do t'jem e para që do të shkojnë kinema direkt nesër, që kemi ditën e pushimit për t'a ndjekur dhe për t'a parë dhe vetë nga afër të gjithë realizimin, pavarësisht një trailer shumë interesant që kemi parë dhe kemi ndjekur si në Top Channel edhe tashmë të prezantuar këtu, por nëse mund të zbulojmë çelësin e suksesit të këtij projekti, vlerësuar me 4 çmime ndërkombëtare, sikur të diskutuam, cili është? Mendoj që është ana njerëzore. Mendoj që në botë është pëlqyer sepse është i veçantë për psikologjinë që ne kemi mbartur brenda vetes në raportet midis një brezi të caktuar dhe një brezi të ri. Që për ata sot nuk ka problem, po për ne është një problem në familjet tona. Dhe mënyrën se si kemi trajtuar ne ka qenë me tillë që ka bërë përshtypje pikërisht për këto raporte. E dyta, suksesi është tek aktorët.
aktorët kanë qenë të mrekullueshëm. Ju do ta shikoni dhe do të kuptoni që nuk do ndjeni që jeni në kinema. Do ndjeni sikur jeni në familjet tuaja. Pra, është punuar me shumë kujdes dhe me shumë dashuri që gjithçka të mbetet në anën shpirtërore. E treta është vetë subjekti që ne kemi marrë nga Fatosi. Janë ato letrat që është kaq bukur që kalojnë nga kati dytë në katën e parë, ato s'kan fuqi për të shkruar dhe për të kujtuar gjërat të bukura të tyre dhe i ruajnë ato si një gjë të shenjtë. Kjo është shumë e veçantë. Gjë tjetër e veçantë është që në këtë shtëpi ekziston edhe nga titulli Bolero në Bilin e Pleqve, ky i moshuari i bie pianos, po i bie kryesisht vetëm një muzike Boleros, sepse në atë datë ka lindur e shoqja Margarita. Edhe kur ikën ajo nga jeta, ai vazhdon dhe shkon aty te piano, se nëpërmjet asaj pianos ai, dhe kjo krijon një lloj simbolike shumë të veçantë. Kështu që ka pasur veçanti edhe në gjetje, po edhe në mënyrën e të shprehurit të aktorëve. Aktorët janë një fuqi e madhe dhe ky lloj grupi është shumë rrallë të vi. Edhe të vjetër të mrekullueshëm, po edhe të rinj të mrekullueshëm. Ishte arritje madhe që të kishim të gjithë bashkë në një projekt të tillë filmik. Megjithatë, nuk besoj se çdo gjë ka shkuar vaj gjatë xhirimeve. Duhet të ketë patur në ndonjë prapaskenë interesante, në një moment që mund të ketë ndodhur ndonjë problem i vogël, momente që mund të kenë shkaktuar edhe të qeshura, kujtoni diçka? Po ja mund të them un atë, për shembull, kur Margarita Margarita po jepte, po largohej nga kjo jetë. Edhe Berti zbriti poshtë për të qarë, për të aprekur, për të apare, për të pritur që po bën, mos më lerë vetëm, edhe me ato vështirësitë veta zbriti poshtë. Dhe filloj të qande edhe unë e lash, qaj, edhe erdi një moment, edhe Berti, po, thuaj stop, por e Spartak, se po vdes unë para Margaritës. Janë për diskutim kujtimet bukura. Do me thënë, nga këto, kishte plotë. Po këto janë për një kohë tjetër ku të jetë një hapësirë më e madhe dhe të kemi mundësi që së bashku t'i kujtojmë edhe t'i bëjmë. T'i rikujtoni. Kur të merrni edhe atë frytin e punës tuaj, lodhjes, të gjitha ditëve të gjata të dëgjërimit dhe ta shijoni edhe sukses që do të ketë edhe nga shikueshmëria e publikut. Një thirrje të fundit për shikuesit që na ndjekin, që pse duhet ta ndjekin patjetër këtë film në kinema? Ta ndjekin. E kanë ndjekur dhe e kanë pëlqyer shumë, sepse ka probleme sociale. Edhe më vjen keq që nuk shkruajnë skenar, nuk shkruajnë se kemi tema nga më të veçantët, nga më të dhimbshëm për kohën që po kalojmë. Se nuk po shkruajnë skenaristë, kemi njerëz të mrekullueshëm, kanë shkruar më përpara Vath Korreshi, për shembull, Kiço Blushi, Nasi Lera, ka shkruar Nezhati Tafa, ku janë këtë nuk shkruajnë. Se me të vërtetë u detyrua me shumë dashuri e mori nga romani e bëri skenare, Dindita Fezo bashkë me Spartakun bën skenarin nga një roman, shumë bukur dhe nuk ka asgjë të keqe, edhe mund të merre edhe më vonë. Po, kemi tema nga më të ndryshmit, nuk po shkruajnë. Për këtë të vjen keq pak, me thënë të drejtën. Filmi do se trajton këto probleme sociale të familjes. Duhet ta pranojmë që janë tronditur marrëdhëniet njerëzore. Edhe njeriu shikon veten, shikon jetën, shikon familjen, shikon shoqërinë. Janë tronditur jo vetëm shoqërinë, por edhe brenda familjes. Edhe shikon veten, filmi të bën të mendohesh, filmi ka emocione. Atë ditë që dolën nga kinemaja, dolën të kënaqur me shumë emocione. Se pa spektatorët me lot dalin edhe me zorin mbajnë. Na uruan me shpirt. Na uruan me urimet për zemrën ta përjudhën, vazhdon edhe për punojnë në mendime, pa diskutim. Është një etje e madhe e shikuesit për të parë emrat mëdhenj të kinemas, të shohin në prodhime të reja, të shohin edhe talente të reja pa diskutim, që shpresoj që në të ardhmen të kemi edhe skenar original krijuar edhe nga skenaristët tanë shqiptar. Një thirrje tjetër të fundit për publikun që na ndjek në këtë moment. Unë do t'ju sugjeroja që të shkojnë në kinema, të marrin emocionet që t'jep kinemaja. Ndryshe është televizioni, ndryshe kinemaja. Ndryshe shijohet. Po të shkojnë në kinema edhe për një arsye tjetër. Filmi ka emocione shumë të prekshme. Ato emocione më mirë se sa kudo tjetër ti transmeton kinemaja. Janë emocione të thjeshta njerëzore dhe çdo njeri, qoftë rinj,
qoftë moshuar, qoftë brezi mesëm, do të gjej një pjesë nga jeta e vetë brenda filmit. Do të treja brezët, shumë e drejtë. Besoj që çdo person që do ta shohë do dalë me emocione. Se sa do shkojnë ta shohin, ajo mbetet dorë publik. Fillim mi mbar është gjysma e punës dhe kjo është pak po e sigurt për filmin tuaj. Unë ju falenderoj nga zemra që keni qenë me mua sot në studio për ndar 2-3 emocione dhe 2-3 paskena të veçanta. Shumë suksese edhe mirëtakofshëm për projekte të tjera, pse jo. Faleminderit shumë. E diell vazhdon shihemi pas pak.